kanë marrë rrugën për të realizuar një aksion simbolik. Përmes kësaj pankarte, antarët e organizatës Lëvizja për Demokraci dhanë një mesazh. Madje këta të rinj para zyres së Bashkimit Evropian në Prishtinë mbyllën edhe sytë në shenjë proteste. Kryetari kësaj lëvizje, Mexhed Ramusa, ka treguar arsyet për një veprim të tillë. Dhe ne do mi tregu Bashkimit Evropian se Serbia është e njëjta, nuk ka ndryshuar as pak. Me një shtet të pamvorër, vjen edhe të rrëmben, të kidnapon policët dhe të gjithë heqin. Arsyeja është sepse vetë jemi shqiptarë. Po të kishë ndodhur kjo, që ta kishëm rrëmbyr ne, atë na u kishëm vërsul të gjithë, neve. Si pas tyre, rrëmbimi policëve nga forca serbe është fakti i shkeljes e marveshjeve në dërkomtare. Andaj, antari tjetër i organizatës, Dritan Ismaili, i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të bëjnë presion mbi shtetin fqinj. Kemi po vetëm politika të anushme nga përfaqësues të ndryshëm të Bashkimit Evropian. Ne i bëjmë thirrje Bashkimit Evropian që agresionin të cilën, ose presionin, le të themi, të cilin e ka drejtuar kundrej Kosovës, le ta drejton nga shteti i cili është agresiv në raport me Kosovën. Kemi akte terroriste, të cilat e cenojnë thellë edhe ekzistencën e shtetit të Kosovës. Tre policët kosovarë që rëmbyer brenda territorit të Kosovës janë liruar këtë të hënë. Ata u rëmbyen me 14 qershor nga forcat e Serbisë.